Fatmir është shumë ma shumë gjatë vite Shumë, në po. këta se na tregon ai rast kur të kanë ndodhur naj sen me naj Naj tekst, siklet, me naj naj- konga, me naj. More, lloj lloj raste shka kam unë s'ndodh. Tyli fare, po një më duket se kom tregu e blen asnjëherë. Hajde. Hajde. Në emisione se kom tregu, ka viti 2006 ose 7, na ftun me një vend Maqedonin. Okej. Edhe shkum atje, edhe emni i fshatit mendoj që e ka pas Qegran. Qegran. Qegran, Qegran. okej. Mrenëm aty me nxehë gjetëm atë fshatin, kur për shohëm, i kishin pas bloku rrugën, s'ka me kalu këtu. Se më, kena syneti. Po, muzikantat jemi. A, muzikantat, okej, hajde. Hajde. Po, edhe henëm aty. S'ka me kalu. Kishe për na qojnë me nëj shtëpi, a di Po, se po. Po. ajo dasma na e dishëm që është në shtëpi, jo kështu në restoran. Jo në restoran. Po, që ashtu pranum edhe shumë. Kur na qonë në bërë shkollës. Shkollës. Po, në bërë shkollës. Hajde, i vendos një instrumentet, ja Shi. nisëm me knu, pishom, veç burra po vallëzojnë, s'ka Po. familjar, s'ka Po. qenit femnore hiq. Ne, se ja nisëm na, po knojmë, po knojmë, Po. po ja nisën ata me gjujt me kallashnikov. Brrr, më bishin ato plumat në kokë. Ku? E, moj bela, që po dhe me hup jetën unë Ku, qëtu. ku? tu knu. Ku? Se erdha, musha me pshtu diqy, Ku ke bre, trishtu, gjujshin, bre. gjujshin, non stop gjujshin, dhe se cilin që e shikojsha, se cili ka një kallash në dorë. Ka. Edhe syneti, do më thënë. Synet. Ai. Ja, e ka çka vetëm bojnë me ata djem. për dasëm? Jo, djali atëherë ka qenë shumë i vogël, që bleni. Jo, 2002, 2004 jam. Po, 2-3 vjet. 2 vjet i kom pas. Edhe njëri më rikë si afër, i shkon më dok natyre but, thash, çky be ku ka bile i mirë, s'pas ka ardhur çky. Më Kur e rikë si nxurë, nga vllai. dorë, se po më rrinë çky, bile ju afrova pak. Tu knua po i afroja. Kur ta nxurë vllai? Ba ba ba. ah, Kjo pas ka thash edhe tranu, ti, a. bre. Se pas ke pa më që gronin me Po, si. para Ja, mos- meno syneti. Kam respekt Se të për shkon gjithë dasëm. ata Sa interesant. banor, po E- qatë rast qështu patëm E kalu. çuditshme shumë. Po, edhe atje edhe një një këngëtar ka pas tregu që e kanë qitë me perde u kanë Po, kam këngëtarëve. një edhe kësi raste, po. Qysh me perde. U kanë dashma me burra me gra, nëse s'gaboj. këngëtari u kanë i mlut, Po, i shumë mlun mos me me s'mi pa. pa gratë. Vetë Ose kolegë shëtë tregojnë që Këngëtari, nuk s'u kanë i mlun, ka mujt më kanë salla e dame, edhe me pas një Jo, jo, e perde. kanë mlu këngëtarin me band. Kështu, perde si me knu jo që atje. Po, kam dëgju. Na, Po, shta, një shta, koleg Po, kallzoi ka ke kallzu një këngëtar. Po, po, U rënditëm S'me në thonë, ju knina knoni me mas instrumente perdës, ka na publiku normalisht. Menu që e ka dhe. Jo, jo, knina. jo. Se ka dhe. Hajde, shumë nëse Son ç'ke me interesant, Erdinin po një Një të të rru ma të vjetën, heq. Po s'po dokesh i vjetër, valla, më fal, lirisht të I zllave. vjetër, more, si i E, vjetër. s'po dokesh më i vjetër. Shëndrit, muzikantat i qetën si qysh dalim në skenë aty në atë binën e muzikës, duren krejta orën ditën me Po, po, kitara, po, me po. snida, krejt ka publiku. E, tha, kthena anej, kamër, ka Me muri, shpinë. kështu. Ua. E, stash mirini. Ua. Qështu keni miro instrumente? Po, po, Kom ka dëgju pas raste. Si raste, Po, sa janë ka tregu vërteta edhe nuk një e di. këngëtar po. në histori të tillë, e kam Po. dëgju.